Pois não avançando. Partido Democrático Bashkuar. Së pari, PD-ja nuk bëhet e bashkuar, po të bashkohet Sali Berisha me Emin Gjandi, apo Leonard Demi me Mark Kroqi. Madje ashtu të bashkohen personalisht dhe emrat tjerë. Një PD e bashkuar arrihet me një organizim dhe një platformë të përbashkët që mund të përkrajnë të gjithë demokratët dhe gjithë elektoratit jashtë. Në idetë i kemi shumë të qartë. Jemi për rregullën parti, për respektim statutit, për respektimin e mendimit të gjithëve. Dhe në radhë parë për ushtrimin e votës fshehtë si baza e demokracisë. Jemi kundër përjashtimeve për demokratën që guxon të thotë mendimin e tij. Jemi kundër shpalljes armik për personalitetet nderuara të PD-s. Këto qëndrime janë mbetje nga Partia e Punës së Shqipërisë. I ndjekemi interes mbi pingjet e zotit Berisha dhe bën mirë që denoncon korrupsionin. Madje unë do ta ftoja shkon edhe aty ku nuk ka vajtur ende, si përmet Tropoj, Shkodër e Vlorë. Dhe nëse mund e mundastisht, jam gati të kontribuoj. Por më duhet të them se të mbledhësh një rokastër 400 veta në sallë, kur në 98-ën me Azemi kishe 2500 demokratë në Pallatë Sportit, nuk të regon një gjithjet mabë. Nuk mjafton të përtasësh njerëzit. Duhet i bindesh ata, duhet i japësh shpresë e besim. Dhe këtë punë vështirë nuk ka një supermen që ta bëjë. Kjo kërkon përpjekje të përbashkëta nga të gjithë demokratët. Dhe një çështje tjetër gjithashtu, e përmenda më parë në bashkëtorë, çështja e KQZ-s. Dhe këtë do të arrijmë të zgjidhim, ndoshta jo vetëm si opozitë, por dhe mendimin e organizatave ndërkombëtare të angazhuara. Dhe përsëri ftoj këtu të bashkohet të tërë, përfshirë dhe emrat që përmenda më parë.